If I flet për Kiaren dhe thot që ajo gënjen sy për sy, komentet e Efit për Kiaren kanë shkaktuar shumë tension në shtëpi. Kiara u mërzit dhe ndjeu se Efi po përpiqej të sulmonte personazhin e saj. Megjithatë, Efi nuk u tërhoq nga deklarata e saj dhe vazhdoi të thërriste sjelljen e Kiarës. Kiara, nga ana tjetër, beson se Efi thjesht po përpiqej të krijojë dramë dhe të shpërqendrojë nga veprimet e saj. Ajo u tha shokve të shtëpisë se nuk ka gënyer kur dhe se Efi thjesht po përpiqet të duket më mirë duke ulur të tjerët. Debati mes Efit dhe Kiarës u përshkallëzua deri në atë pikë sa ata i bërtisnin njëri tjetrit. Të afërmit e tjerë të shtëpisë u përpoqën të ndërhynin. Por kjo vetëm sa i përkeqësoi gjërat. Më në fund, ata të dy u larguan në drejtime të ndryshme. Tensioni mes Efit dhe Kiarës ka shkaktuar përçarje në shtëpi. Disa nga shokët e shtëpisë po mbajnë anën, ndërsa të tjerët po përpiqen të qëndrojnë jashtë saj. Mbetet për t'u parë nëse ata do të jenë në gjendje të zgjidhin mosmarrveshjet e tyre dhe të ecin përpara në mënyrë paqësore.